ishin e parave që jep sot, kjo është ku dimne? Dhe argumenti. Provoj. Nuk ta thithën, po e kanë promovuar për fatos. Kanë qenë të nën financuar. Japim një këndvështrim vetëm me që e nisa. Këndvështrimi më i madh është vullneti politik që u tha me të drejtë nga Zoti Shehi në kuptimin që do e lëm ende importin ta konkurrojnë në mënyrë të pamëshirshme prodhimin bujqësor, pasi ai që e konkurron sot prodhimin bujqësor nuk është thjesht mos interesi politik, se cila ashtu si ka mundur është përpjekur nuk ka dhënë asnjë kontribut. Ndërkohë importi e konkurron në mënyrën më të denjë dhe do vazhdoj ta konkurroj për arsye se janë bërë aq lobe të fuqishme, jo vetëm për produktet ushqimore, po të gjitha, të tilla që nuk pyesin as për konkurrencën e sektorit, as për prodhimet bujqësore, të cilat në vetvete në gjithë ato vende si puna jon që kanë ferma të vogla, po si ishte mbi 2 hektar, e dim shumë mirë që nuk është një rentabël. Mbi të gjitha, pjesa e kostove të bujqve që janë të larta dhe nuk arrin dot kur ta konkurrojnë importin, natyrshëm që këtu nuk është puna se çfarë organizime të brendshme do bëhen brenda sektorit, qoftë në peshkim, qoftë në blegtori, qoftë në bujqësi, qoftë në ekonomi bujore. Nuk është as vetëm që po ka lek. Barka e shoh TikTok. Nuk është as vetëm që po ka lek në bujqësi, do arrin ta rregullojnë. Kemi më shumë prodhim peshku. Çështja është se si do zgjidhet. Do bazohemi te importi apo do bazohemi te faktikisht zgjedhja politikës e sotmja, pozit dhe opozit janë bazohen te importi për arsye se i bie më kollaj dhe natyrisht kjo nuk është çështje që mund të ndryshoj me një qeverisje apo dy, është një çështje që do një vizion të tillë që të bësh bujqësinë vendase më të fortë, do investime pa diskutim, subvencionime ato që subvencionime, do një politikë rregullatore e cila nuk duhet të ndryshoj vit pas viti me qëllimin për të bërë mirë, në fakt ka bërë keq, por do marrë dhe ato ndihmat që tashmë na mungojnë nga BE-ja, ato plotësonin gjysmën e buxhetit të shtetit, tashmë mungojnë dhe ato. Kështu që ato që Olafi ato është duke donë po, që duke hetuar me një krifsa, pra te ke fjalë. Kështu që po. Kështu që në këtë mes po thuaj shqip se janë grirë prushkit në kuisi. E the ti tani, nuk me i parë dyshi, kurdo? E the ti them, nuk kemi. Po e qartë, po. Kështu që në këtë mes do thosha që bujqësia është çështje e vizionit të politikës, si do ta trajtojmë të sektor në aspektin afatgjatë dhe çfarë do t'i themi importit i cili të mos ndërhyjë në prodhimin vonë. Dakor, po jo se nuk e rrumbulla bujqësin. Një sekond, Fatos, tash përndaj nga bisedë. Po themi këtë pjesë. 600 milion, o Fatos, të lutem. 600 milion euro vetëm për rrugët. Po. Dhe përfundon ndonjë rrugë se un mbaj mendon që këtu e 15 vjet të shkuara ka nisur UNAZA e madhe dhe aty tonë, ka akoma s'ka përfunduar, ka 10 vjetë, po, aty tek fabrika, një, fabrika e mjellit. Thonë që, thon që do përfundoj thon. Shumë shpejt. Pa tjetër... Ku shkojnë të 600 milion euro, donë? Ku janë parashikuar? E thash dhe pak më parë. Investimet në infrastrukturë, duke përfshirë së fundi dhe trenat, unë fakt dhe i para 2-3 vitesh isha në një pozicion pune që më bënde televizja shumë në Europë dhe ne si shqiptar brënda Shqipëris e kemi harruar alternativën e tren, ndërkohë që në Belgjik apo në Francë apo në Holland, treni është më komod i mundshëm. Edhe më i liri. Është, jo, më i liri jo do shumë më pak për shkuar në Rinas po, për një. Po, do më komod i mundshëm. Po them, treni është niveli i fundit. Pra, në momentin që ne do bëjmë një aks treni nga Shkodra në Vlorë dhe ndoshta deri në Pogadec, unë them se që ne jemi gati për Bashkimin Evropian. Besoj edhe kjo me pjesë fondi BE-s, pra sepse ata investojnë më shumë. Sa kilometra bëhet? 390 milion. U nisi kjo do përfundonte kjo trajektoria Tiranë-Durrës edhe Rinas me devijim në Rinas. Po, do përfundosh më shpejt. Po shumë shpejt kemi shumë shpejt 6 vjet brenda një viti. Të çolit po themi do përfundohet. Janë 80% të punimeve në terren fizike të mbaruara. Është shtruar traseja, është si thua betonuar dhe është forcuar me një mekanizëm të ligjit që ka ardhur jo për të ditur edhe qytetarët. Okej, okay, ajo është sepse po ecën mirë ky projekt. Edhe çfarë 30 kilometra është. Ky ka që shiko. 30 kilometra në euro bëhen për 2 muaj disa miliona prej nesh fluturojnë. Edhe nga Tirana, më fal. Po të shkuar në Rinas do të na kushtoj 3 herë më pak me biletën e trenit. Do ta shikosh. Po, shumë shpejt. Çfarë thash? Thash që ishte një le të themi politikë investimit në disa nga ato akset e turistike po deri vjet, disa prej tyre përfunduan. Tani me sa duket ka ndryshuar, është fokusuar shumë në Shqipërinë e Mesme. Akset Rrotull Tiranës me Elbasanin, porti i Porto Romanës. Po,
Elbasan Qafan, korridori 8 ka qenë gjithmonë teorikisht një prioritet ka qenë. Të shkon deri në Bullgari. Tani është dash diçka që ka nisur, po më e rëndësishme është që në momentin që ne vum re që erdhin një numër shumë i madh turistë gjatë muajve, në vetëm Rinja se ka pas 1.2, 1.3 ka arritur milion udhëtar. Gjatë gjithë vitit, jo vetëm gjatë muajve. Ne pam që vërtet në jug ato investime dhanë një lloj impakti shumë të madh, ndërkohë që një numër shumë i madh të turistëve vinë dhe marrin makina me qira dhe u ngarkua shumë sistemi i trafikut në Shqipërinë e Mesme, le të themi, Shqipërinë e Veriut dhe po rikuperohet, po kthehet një lloj, nëse mund të themi, bëhet një aks problematik, duhet të ndërhyjmë në atë aks. Dhe aksi më problematik tani. Po ç problem ka don sepse ndërtimi i Ekurudhës është shumë herë më i lirë. Për shembull, studimi i fizibilitetit të Ekurudhës, Durrës, Prishtinës është don 700 milion euro. Ndërkohë doon që del më lirë të ndërtosh Ekurudhën sesa autostradën. Pse nuk po bëhen, se kuptoj doon. Tani çdo gjë me radhë. Po them, ajo që ka më shumë rëndësi është që po kthehet paktën në fokusi në Shqipërinë e Mesme. Pra, korridori 8 është Shqipëria Mesme deri në Pogradec, lidhja Tiranë-Durrës që duhet bëhet në këtë rast me tre alternativa, treni Tiranë-Durrës nga Vora, Tiranë-Durrës nga Ndroqi, sepse realisht Tirana me Durrësin aty po përqendrohen dhe investimet më të mëdha. Porti i ri i Porto 75% e ekonomisë vendit që pulson Tiranë-Durrës, e aksi. Zoti Shej. Si perceptoni këto fondet për punët publike, domthonë për infrastrukturën?